Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes e përshëndetje. Urdroni, lutem flisni. Zoti bashkim, unë jam nga Fieri dhe si të them, duhet të flisja çik për këtë revolucion, a si mund ta quajmë Partinë Demokratike që po bëhet një lloj loje, një lloj nuk e kuptoj dot, po kur pash atë forumin rinor që ecën akoma 30-40 vjetë mbrapa, mendoj që ky vend nuk besoj të bëhet me. Sepse, për kthehesh prapë te Sali Berisha, unë nuk kam asnjë lloj preference, zoti bashkim, as për Bashën, as për Sali Berishën, as për, nuk kam as preference. Po, duke parë rrjedhjet, se si kanë rrjedhur ngjarjet, në qoftë se Sali Berisha do ishte vërtet për popullin, që në humbin e parë ose të dytën të Lulzim Bashës, do solidarizohesh me popullin. Po duke parë që të gjitha që janë rrjedhur, që kanë ardhur deri tani në Partinë Demokratike, kanë qenë strategjitë e Sali Berishës, si çadrat, si ato protestat që ishin pa vend, si djegje mandateve, kanë qenë tëra strategjitë e Sali Berishës, a është gjunat në djegës akoma një strategjit tilë. Kështu që unë i bëjë thirrjet forumit rinor, pak të në që janë të rinjë, të marin situatën e shtetit në dorë, të largohen nga këta politikanë, si që janë Basha, Berisha, Rama, Meta, tjerë, po të dali një politikan, të dali një grup politik, një grup i caktuar politikanësh që të marrin fatet e vendit në dorë, mos na ikin fëmijët, mos na ikin jeta, zoti bashkim. Qartë. Mund të thosha shumë me gjëra zoti bashkim, po e mbyll me kaq për të lënë radhën të tjerëve, po është gjuna që ky popull po ikën akoma këtu, nuk e di unë. Me qofë se janë të verbër nga mendja, se verbëria mendore është shumë me lartë se verbëria e syve. Qartë, unë ju falenderoj që si një mendimet tuaja në ekranin ton të hapër për të gjithë qytetarët. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Urdroni, ju lutem flisni. Përshëndetje. Do doja të bisedoja në këtë. Po, jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Drejt për drejt me publikun? Po, mos dëgjoni vetëm televizor se ngatroheni, flisni. Po, unë dëgjoj tjetër. E, po dëgjoj vetëm televizor, ashtu do ngatrohesh. Mirë, një minutë. Atëherë do doja të flisja direkt me zotin bashkim. Bashk po flasim zonjë, që në momentin e parë? Po, do doja të bëja, nuk e kam këtë pyetje, mos e merrni për keq, po doja të pyetja. Kemi të gjuar nga gazetarët që njoftojnë popullin dhe japin lajmet edhe këto. Edhe kemi të gjuar shumë gjëra për, si themi, Zoti apo Sali Berisha, si t'ja themi, unë jam përra që popi të dojë. Edhe si ka mundësi që këtë person lejohet të flasë, të bëjë këto foltore, të keqë informoj popullin, të ngërër popullin. Më thënë, që gjë, këta gazetarë na thonë ne të vërtetën apo si lejohet këtë person që fletë në si gjëndje? Më thënë, kjo është e çuditshme. Pike parë që unë kisha. Pike dytë. Vemi në punicione shtetërore edhe ati një policë. Kristian dhe kë polit është nga këto private që janë këto security si kjojnë private. Këta privatës kanë bërë një kontrat me shtetin ose me këto institucion që të mbrojnë. Nuk mbrojnë institucionin, po mbrojnë personat që të punojnë në të jetë me popullin. Të zyra janë tona. Ne paguajmë edhe një karamele që blej, e blej dhe paguaj taksa, që merët rogët këtyre njerët. Qartë. Përse këta njerët duhet të mbrojë në këtë forum? Kush janë këta njerët? Përse nuk lijet zyra e hapur dhe të përbalen me popullin dhe të ullin kokën të punojnë? Se ndryshe nuk punojnë. Por kam një parull të çuditshme, unë nuk jetoj këtu, jetoj jashtë. Ka një parull të çuditshme, do ham, do pim dhe do rim. Ku e kanë gjetur këtë? Do ham, do pim dhe do rim. Flas për kadastrën e Vlorës. Unë atje jam përlesh. Kam vajtë në bashkinë e Vlorës, edhe i kanë gjetur dyert e hapura dhe kanë funksionuar për mua. Nuk mere me politikën e këtyre. Ta asnjë lloj partie. Qartë.
po deshët, dërgoni një njeri atje në ato zyrat e hipotekës, se ka problem të madh populli. Qartë. Jo ata atje. Po, nuk vjen vetëm nga Vlora ky shqetësim, vjen nga shumë qytete të ndryshme problemi i... Ati do bëhet me këtë popull? Përgjigjeve që me i mungojnë qytetarve në sportet. Kadastrës. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes, pra. Më dëgjon? Ju dëgjoj, flisni. Dua të t'ju shqetësoj dhe sot. Për çfarë? Unë kam folur me juve në tërë jetën që punoni si gazetar, TTU, televizion, bismillah. Dhe deri më sot është e 7-a herë që flas me juve. Kam ngrohtësi kur flas me ju se jeni çfarë do të themi sot? I kulturuar dhe dua të them hallin që kam. Çfarë do të themi sot? Unë jam Ahmet Hizmo. Jam i persekutuar politik që nga dita që kam linu nga nëna. Dhe deri në këtë moment që flas me juve, unë jam ai që i jam drejtuar partijës edhe perëndis, edhe kam marrë me ligj atë dhe nuk marrë një kokrorizi nga vuajtet e babait që ka qenë i dënuar politik në kohën kur flisim poshtë imperializmi amerikan, sot klishët e tyre dhe ne jetoj në Amerikë nësa cekua dergjet në dheun mëm edhe mi biri ti janë 76 vjeç është gjynaf të mos marë unë edhe djemët edhe fëmit e sejkot shumëllor një jetë shumëllor në punë edhe të vijë puna të talet ki krimineli me djecën dhe mundin ton ne që kemi thënë për Korfuzin do vemi të vizitojmë në halet që kishim baba i ka qënë edhe ka bangë në shteti shqiptarë në Tisaran edhe sot nuk ka marrë një tullë nga këti sistem i kalë bure i nyrë më falë të uroj shëndet Bashkim Hoxha si i madhë që je në emër edhe në mjemër të uroj tërë falimderit të... për atë emër të madhë që ke falimderit të që halën tuaj nga besoni publikut të madhë të këti mëngjesi. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Unë duhet të fol sot për një datë të rëndësishme. Po. Sot është data 8 nëntor, dita kur u krijuar Partia Komuniste, ajo që drejtoi popullin në luftë për shtrimin e Azeut. Dhe që pastaj krijoi diktaturën. Po. Partia Komuniste me Ender Hoxhën drejtuan luftën nacional-shqiptare. Edhe, po une duhet të tham që jam dakord plëtsisht. Unë jam plëtsisht që të ngrenë muze e për drita agollin edhe për ata. Po pse mos tjetë, mos se të prishet shpia ku a themeluar partijet komuniste. Aje që drejtoj luftën në nacional shqiptare e unë ngrit me ata ideale, ata që dha njëtën që edhe sot ke vërëzët dhe shporet. Po pastaj në 50 vjet kjo parti sigur i deformoi ato idealet e luftës apo jo? Po sigurisht gabime mund të kenë bërë. Gabime apo krime dhe faje? Gabime apo krime dhe faje? Po jo gabime të ndjë. Unë po të bëj një krahasim me Sali Berishën sot. Sali Berisha ka bërë krime në Kopaqe. Vrau 3000 vet në 97. Qartë edhe mendimi juaj. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë Bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Fare, çdo ditë, çdo orë, ai Sali Berisha po e shton nga të rresin në Shqipëri, po destabilizon vendin. U fut njëzë me trute, më falë për fredë, trute gëbore, që i s'kujtë mrapa. Nuk e shojnë se kjo person ka një duhet me gjakë. Nuk e shojnë se kjo person i ka besrua popullit, diri presidentë.
edhe ka bo gjitha ato represale në Shqipëri. Shqipëria... Pa flisni? Nuk po nalët pare, ka marrë tu njës mrapa si patrino, edhe shkon në rrëtë më rrëtë Shqipëri, edhe ja fut në rrëna, ata ja paguin bankat islamë në Shqipëri, ata ja paguin, ata keshdërës në Shqipëris, Sali Berisha e ka një ofta Berisha dhe e ka shpar nërgjata, nërsa shkënstarët e brezit homë në Shqipëri e bajnë gjallë rrë në shpja dhe i shkojnë mrapa. Kjo do të alë me ligjë, që ose ka shtetë, që ose dëmë të adëtojë të bajnë kur të bajnë shtetin, duhet të ndërpresin këto dhe të ndërshkojnë. Qartë edhe mendimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjezi në hapësirën dedikuar zërit e qytetarve. Urdroni. Urdroni, mëngjes. Përshëndetje. Të urojmë për emisionin dhe falemderit që apë telefonin. Urdroni. Problem të vogël kisha. Po? Jam vizituar në datën 2 tetor. Po? Dhe kam marrë për prostatin, kam marrë për bënjego prostati me 24 nëndorë. Si ka mundësi në kombinat, është një klinik. Aty dhe them që është komuniteti më i madh në Tiranë. Po? Pas ka një aparat dhe një mjek të vi këtu dhe të bëj këto... Këtë e kisha, do mënë... Po, pra të organizohet të ndryshe shërbimi shëndetësor, thoni ju, për të qenë më pranë qytetarve. Është një vredi që vjen erpasere me zëre qytetarës për mënyrën se si është organizuar shërbimi shëndetësor. Urdroni. Urdroni, më mëgjes. Më mëgjes, vështë. Urdroni, lëdëm. Po mire, unë sa rritë të kuptoj me këte popullë. Pse? Edhe i prapa Sali Berishës. Sali Berisha natën banë shurën krevat e ditën gijen popullin. Popullis ka buktaj, ato veni dhe pijen shurën Sali Berishës. Turp të kemë, turp! Mirë, pa mund të gjeni një mënyrë tjetër për ta thënë mendimin tuaj, ju lutem. Do të reflektojmë këtu edhe vlerat qytetare. Kur marim në telefon dhe flasim me këtë publika i këtë madhe, apo jo? Urdroni. Përshëndetje. Atëherë dëgjuam fanatikun e partisë komuniste. Po partia komuniste e ndërhojtës si që ka trajtuar historiografia për endimore, Ben Fisheri dhe Reginant Hiberti me dhe për në ti lufta vrasve e komunizme shqiptar që shkaktoj viktimat në popullin shqiptar. Partia komuniste ka qenë një organizat kriminale që privoj dhe primovoj vetëm krim dhe revansh dhe eliminim fizik kundërshtarit politik. Nuk mund ketë kontribute partia komuniste, ka kontribute negative pa ato viktimat të të pëndjekve politik dhe ato ekzekutimet pa gjyqe apo internimeve dhe shtetzimeve në masë, në kombi shqiptarë. Që zotnia mos të bëj fanatikun, sepse partia komuniste e ka mbyll kapitullin e sa i herë për gjithmonë, ashtu si që do të mbyll edhe datishmenti i 30 vjeçar i kësaj politike revanshiste që sot nuk po i dihet se ku do t'i dalë fundi, apo ku ka kryet. Sot shoqëria shqiptare ka nevoj për një alternativë të re politike. Organizata qëndresa dhe rezistenca e pëndjekurve politikë sovranin nefton në shesh. Sot qoqëria shqiptare ka nevoj për ndryshim në sistemi qeverisës, nësia legalitetit, që është forta kryesore e nacionalizmit shqiptar dhe balli komtar i fton në kongresin e sajtë 21 më datën 21 në ndorë. Kjo mund tjetë zhidhja që qoqëria shqiptare mund panoj një politikë. Ju falem dhe, zote Hoxha. Qartë edhe mendimi ju. Urdroni. Urdroni, më mëgjes. Alo. Urdroni, lutem, ulni pak zërin e televizorit, që t'ju t'i gjemë mirë. Shlarguar që
qytetari, po më mirë sepse ashtu nuk do bënim dot një bisedë normale me zërin e televizorit në mes. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Po, pushon. Mirëmëngjes, bashkë. Urdhroni, lutem, flisni. Ta përshëndes në emër punëtorëve të Kurrudhës. Urdhroni, flisni, lutem. Si është situata aty? Me probleme apo jo? Mirë, me ka probleme shumë, po mirë me investimet e reja themi se do rimbëkohet e Kurrudha. A të shpresojmë? Shpresojmë shumë, për Zotin shpresojmë shumë. Me respekt nga emër punëtorëve të Kurrudhës. Vetëm kaq. Kaq. Faleminderit. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, flisni. Do flisni apo jo? Po, do flasim. Flisni pra. Dëgjova disa parafols që folin për Zotin Berisha. Po. Edhe gjithë ata që shkojnë për Zotin Berisha janë student, janë njerëz shkollue, janë njerëz shkollue në premim, dhe jo si shfolit disa parafolës. Qartë. Që thonë, e kanë trunk të gamarit. Ata janë me trunk gamari, ata shi i vlerësojnë, që ashtu ata. E ti lëmë sharjet nga të gjitha palët, e? Kur të tjetë, po a dënë rinia, pe a dënë popli, dhe unë më shtes, dhe Zoti Basha, me ato veprime që po banë, po? Ai nuk e ka besimin e popullit as partis. Prandaj unë kërkoj nga Zoti Basha të dërgishet dhe të hapin rrugë partisë demokratike më shpërbanë. Ju falemderit shumë për... Falemderit edhe ju që sillni mendimin tuaj. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Alo. Flisni, po ju dëgjojmë. Po përshkim. Po. Jam Alim Shehi nga Petrele, po të më gjësh pak kam një 23 si nuk po fërmë. Urdhroni, flisni. Nuk problem me prokurorin. Keni 2-3 vjetë problem me prokurorin? Pa. Po? Nuk bëhet asë një, nuk i bëjnë fare hetin këta përgërora. Përgërorë nga 2022, i 10 2018, deri me 25-21, nuk është bëhë asë një hetin. E ka pas shpetin Kurti. Duke bo letë, shkoj në gjukat, gjukata e ktheu, për 2 muaj të bëhen hetimet. Po? Në kaluar prap 3 vjetë, shpetim Kurtin e hoqi vetingu. Kaluar 3 vjetë të shti, dhe nuk po bëhet. A jeni drejtuar kështirit lartë të prokurorisme në një ankes? I kom bëhe edhe... letër edhe përgërisë. Po? Dhe si janë hapë të shi inspektorit të lartë të përgërisë. Po? Drejtësisë dhe këshillit të lartë të përgërisë. Po? Përgërisë që janë të. Dhe nuk më kënsel asë një loj përgjigje. Qartë. Kurse shpetim Kurti të shi, qartë shqetësimi juaj, problemi këtu qëndron në mos dënin e përgjigjes nga inspektori lartë i drejtësisë dhe nga këshilli lartë i prokurorisë. Urdhroni. Shëndetje. Përshëndetje. Unë me bashkimin desh. Po bash po flasim, urdhroni. Unë e hap telefonin. Bashkimi. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje edhe njerë. Urime. Faleminderit. Emision barë, një kolegi jote jam u shogi Ilias Bandës, që se e nje. Jo, nuk e nje, flisni. Jo, sot do të bëjti historike. Flisni.
Unë flas nga krajina e mbretit, por mbretit dëshë më bo Saliu dhe Saliu, po do mu bo mbret akoma. Nga partia e punës e krijuar... Flisni pra, mos të bëjmë pauza, flisni. Unë flasu bo tani, unë e kam thikë fare televizorit. Po flisni pra, pse heshtë një midis fjallëve? Unë flas me ju dhe një kjo partia e punës ka lindë 200 konet vogla. Am dëgjoj. Ju dëgjoj edhe unë dhe publiku, po hyni drejtë në temë. Vogla që bëhan njëra tjetrën dhe mirë populli shqiptar ndohet ku i ka ra. Do parti nuk mendoj për popullin, po mendoj që të marrin ndaj fond nga qeveria edhe të jetojë ai kryetari i partisë ku rris populli e Shqipërisë. Në këto parti do të dalin një ligj që të dalin jashtë loje, të shkrihen. Të mos i dëgjoj masë në shvenë në parti, kam partia tje, por nuk ka mundësi që një partit lini 200 fmi. Po unë ju falenderoj që silni dhe ju mendimin tuaj, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minutat të tjera që kemi në dispozicion. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonë i bashkim. Urdroni, lutem, flisni. Tani, si sa i kuta nise, kuta biqis. Përqëndrohme e të më kryesorja. Po, tani, të vesh të kërkosh një të drejt në shtet, nuk e gjenë. Të vesh të kërkosh një të drejt në polici, nuk e gjenë. Të vesh të kërkosh një të drejt që në dërkomtarët, nuk e gjenë. Qëfar po bërë, zonë i bashkim? Pra qytetari ndjehet i braktisur, i harruar dhe nuk i jepet drejtësia që kërkon. Jo i braktisur, po i masakruar dhe i e dyta. Jam ai personi që kanë folur gjithkohon. Po për grantin e bujqësis, po. Tani i kam thuar edhe një email Komitetit Evropian, një ambasadë amerikane dhe një gjaçoj ministris bujqësis. Këtë ta kishë quar të parën tek Agjencia e Zhvillimit Rural, po? Ja, nuk kam punë atë të rrënë në gjithaj duda. Po tani, atje e ke punën, dja, po jo? E kam punën, po nuk të bëjt punë atë. Qa fora dhe tani unë që? Vesh të nuk ke zgjidhje, vesh aty nuk ke zgjidhje. Dhe i lutëm dhe një erë, i lutëm atë historikës, zonë historika. Të marrë një masë o burë, sepse po shkazërojnë, po në shkazërojnë, po në heqin... Pra të kontrolojë, sepse fondet që vijë nga Bashkimi Evropian nuk e shkuar në vëndin e durë, thonë jo. Vazhdojmë të presim telefonatët dhe tjera. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes. Ja. Urdroni ju lutem, flisni. Mirëmëngjes zoti bashkim. Mirëmëngjes të njerë. Jam e tonë kanani nga Berati. Po? Kam një problem shumë madhore. Po më bje familja, po më bje shpia. E shkaturua fare. Po bje shtëpia? Po, kam një nëmë paralizuar. Po pse, nga tërmetja, nga qëfar? Po nga të tëra jam bjedhër zoti bashkim. Të gjitha jam bjedhër bashkë. Kjo bashkë jasë për në ndihma. Më falë, për nga fatkejsi natyrore, apo qëfar? Më falë, zoti bashkë, njeri, jemi dhe komunitetit Romë. Jeni komunitetit Romë? Po, dhe di që kanë ardhur disa fonde, me sa mund të dim neve, kur i thonë. Pra kanë ardhur fonde dhe nuk po vinë atjep të kju për të përfërsua shtupin? Po, unë nuk e dhe do të dorë në zjarë, zoti bashkë, një të temë. Jam vjedhë se këto gjere i zhjidhi prokuroria e gjukata, po unë ka madhin e familje sine. Vëllane e kam brenda në shmi me 5 fëmi, me 5 vajza. Kam një nën paralizuar bashkim dhe shpia qa bje jasht, bje brenda. Po nga e keni marrë informacionin që kanë ardhur para për komunitetin tuaj? Po kemi di gjuar dhe në vëllë, prandaj po kemi. Në rrugë zyrtare jo, nuk e keni marrë të gjë, po jo? Dhe se shkini di gjuar në përgazeta që shkroni që le zonë njësë dhe bashkim. Në rrugë zyrtare nuk e keni marrë këtë për këtë informacion? Në kanë ardhë sa në bashkje që në kanë sa njësë sa firma, po mund kam pjotë një mikun tim që është këshu mjere të tara. Nëjse, ju keni vajtër në bashki për shtëpin të uaj? Po, zoti bashkim. Qëfar ju kanë thërë në tje? Jo, sot jo njësër, në ajerë në doni të mjeni kartët e identitetit, unë i thash dhe nënës që kanë paralizuar. Pra nuk ju thanë që mungojmë fondet e nuk i bëjmë të veprime, por ju kanë marrë kartët e identitetit për të aplikuar, apo ja? Jo, për nuk i dhash dhe të bashkim që kam frikë me këto që po t'i gjojmë që nga miren karta dhe nga bend
Prandaj zoti bashkim bile skardhë dhe gazetarja. Kush ju kërkoi kartat e identitetit? Kartu gazetarja 24 se Neida. Po. Dhe ka filmuar zoti bashkim. Lutem zoti bashkim. Pra duhet ta bëj publike këtë rastin tuaj thonë jo. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti bashkim. Po. Një automat. Flisni. Kam marrë disa herë. Cili është problemi? Për gjykata ka 10 ditë të tramvajit. Një minutë, pra një minutë, ta marrë vesh cili është problemi, për cilin keni marrë? Problemi është që unë jam ndar. Po. Edhe tani nuk ndahet pasuria. Nuk është ndar pasuria me gjykatë. Gjë në shkallën e parë, po jo rrjedhësisht. E ka ndar shkalla e parë. Po në shkallë parë. Edhe tani pritet që të konfirmoj apeli vendimin ose ta rrëzoj. Pala tjetër ka bërë kurs të ka quar në gjukatën e lartë dhe dokumentat e mija ka 4-5 ditë që vinë atje. E si ka mundi tani se unë i kam bërë kryetar gjukatës, i kam bërë kërkesën edhe së më ka kësye përgjigje disa herë. Edhe tani ka një muaj e zakë më ka kësye përgjigje. Tani që të prejonë? Unë gjitha me për me qëra tërë. Pra përsëri problemi qytetarve që mendoj që nuk gjejnë drejtësinë që u takon për shkak të sorollatjeve dhe për shkak të abuzimeve që bëhet nëpër gjykata. Urdhroni. Halo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Po, Severin, vini atë frokë qupin. Nuk po dëgjoj mirë, ju lutem. Hë? Nuk po dëgjoj mirë, ngri vizorin. Po, halo. Flisni pra. Po, frokë qupin, drejta në tila. Dhe rrasë të resën, edhe këto, edhe mesën, i në analisat, to janë për më kriju qeverin, për në qeverin këto. Pa, ju të gjej shumë dobe, zëtri. Po. Mani mirë telefonin. Frok Qupi, po. Dhe më hëngë, do të vënë kryeministër. Do të vënë kryeministër? Po, sa, shumë i zotja i. Po nuk e ardhur për të kryuar një qeverin të rrethana dhe akoma. Frok Qupi dhe Zetan Hidën, edhe të rrëtë drejtës, edhe i Zëriri, edhe Meqen. To janë ministrat që do të bëha nga mirë. Me ndoni ju, po kemi dhe një minutë ko për një telefonatë të fundit të shkurtër. Urdhroni, mirë mëngjes. Më lidhë me bashkimin. Po bashkë po flasim, jemi në minutën e fundit, urdhroni. Mirë mëngjes, bashkim. Mirë mëngjes dhe njerë. Hymë drejtën në temë, një minutë kemi. Një popull që nuk beson sakrificat e tia. Po? O po nuk di histori... Dëgjohë mërë bashkim. Po, dëgjohë më rafisni. Një popull që nuk di historiku në vetë, a i popull është i pavlerë. Për shfarë e keni fjallën konkretisht? Tani, shumë diskutojnë me presukutur me balistë komunistë drejtë që bëhtu. Po dy gjera nuk do të asgja shumë, ta. Po historia jonë duham dy burra ka pas shteti shqiptarë. Skënderbeu lidhi dhe vdiq në vendin e vetë dhe e njohim në përmjet historisë. Dhe Enver Hoxha që lidhi dhe vdiq në atë dheun e vetë që drejtoj për 50 vjetë pushtetit. Këto janë dy burra që kanë ndekur. Qartë edhe mendimi juaj, ishte telefonata e fundit e ditës sotme, tani ftoj regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.